Dy ngjarje të rënda që kanë pasur protagoniste në Natëreja janë raportuar gjatë 24 orëve të fundit në Durrës, duke u kthyer në qendër të vëmendjes së opinionit publik. Ngjarja e parë u raportua pas ditën e së martës ku 29-vjeçarja me inicialet AH mësohet se ka ndruar jetë 5 ditë pas ardhjes së fëmijës së saj të dytë në jetë. Vetëm një ditë pasi kishte dalë nga marteniteti i Durrësit në rrethana ende të paqarta. Policia pori me dije se në datën 05.07.2021, rreth orës 20, është njoftuar se kanë pritur pa shenja jetë në spitali rajonal të Durrësit, shtetasja me inicialet AH, banuese në Shkallmur. Trupi i pajet i 29-vjeçares mësohet se ndodhet ende në morgun e spitalit për t'u nënshtruar një ekspertize mjeko-ligjore më të specializuar. Materialet mësohet se i kaluan organit të akuzës për hetime të mëtejshme dhe grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Para ditën e të mërkurës, policia tha se një 24-vjeçare është hedhur nga balkoni pas konfliktit me bashkëshortin e saj dhe si rezultat ka ndëruar jetë. Sipas policisë, specialistët për hetimet e krimeve në komisariatin e policisë Durrës arrestuar në flagrancë shtetasin me inicialet AG, 31 vjeç, banues në Durrës, pasi mbrëmjen e dëshme në banesë gjatë një konflikti për motive të dobta me bashkëshorten e tij shtetasin me inicialet AG, 24 vjeçe, dyshohet se kjo e fundit është vetëhedhur nga balkoni i banesës dhe si rezultat ka ndëruar jetë.